Në prag të festës së Shëngjergjit, e cila kremtohet të çdo 6 maj, zonat të cilat e festojnë kanë nisur përgatitjen. Ndërkohë, në pazarin e Klosit, këtë të mërkurë, blegtorët kishin dalë me bagëti të imta, të cilat i shesin për festën e nesërme. Por sipas tyre ka rënë fuqia blerëse, megjithse çmimi i mishit vijon të jetë po i njëjtë si 4 vitet e fundit. Megjithatë, disa nga banorët e zonave që e festojnë kanë nisur të bëhen gati dhe të enten të kalojnë kohë me familjet e tyre. Fuqi blerëse nuk ka si nuk te blek shteti. S'ka fuqi blerëse. Fuqi blerëse nuk ka. Kom gjelte lut, unë ta e kilja mishit na dim se sa. Kom gjelte i thonë, gjim se qmimit, ty u lut me mdani kish. Sa shi gjegi. Qa jo? Ashtë, dhe ki që jotë po që bërë, molje i a e karujt, merë po s'kimi lekno me bli. Ashtë me zorë, fuqia blerë se ashtë me zorë. Se e njerëzit pa punë. A mëjtë dëbë, se gjithë vitet e qera mëjtë dëbë. Se këtu kanë qenë, kanë qenë rështu mi hjelë blektoria që nuk dhije se ka i veshe, ka i rështoshe. I ki venë mëhat me blektori e me pëmë të rinë. I këto e në halë gjikë kretë. Ka në ardhë, ka në prodish, tindja, 20.000 dëmatjine, 20 thërturje, të rëmajnë të ishet kundra bandë me qujnë të thes me lë këshpeja, ose dikile misër me lë tokt. I kjo venë e pra i shkatru i maru kretë. Shëngjergji është një fest pagane dhe në historinë e festimit të saj është parë si ndarje nga dimri, pra blegtorët festonin ndaljen e bagëtisë në verë.